shëndetje të rishikues të nderuar. Rrugtimi jonë nuk ndalet. Rrugtimi jonë tani gjendet për momentin në Kosovë. Për ju kemi sjedhë një grup folklorik, rapsodësh, të mirë njohur, të cilët do të prezentojmë tani në vazhdim. Por njëherë, ju përshëndesim të gjithë ju që na dëgjoni në Kosovë, Shqipëri, në Diaspor, në Australi, në Amerikë, e kështu me radhë. Sonte misafir, kemi ftuar për të na argëtuar neve dhe juve dhe për të mësuar diçka më tepër për këtë rapsod të mrekullueshëm. Kemi zotëri Xhavit Vitin, Xhemal Durakun, Faik Latifin, pra me harmonik, dhe Adem Berishan. Misafirve, ju dëshërojmë mirëseardhje. Dhe ju falënderit që pranuat ftesën që të jeni misafir këtu në odën tonë tradicionale. Ja, shto zotit mira, gjithashtu në basë sa ju dhe kemi tituluar edhe emisionin nga tradita. Por ju sonte na e begatuat. Shumë falënderit. Edhe shpresojmë se edhe me këngët që do të na këndoni sonte do të na kënaqni neve por edhe teleshikuesit. Por para se të kalojmë në pyetjet në bisedat me ju, do të dëgjojmë një pikë të bukur muzikore, një këngë folklorike nga rapsodia juaj. Pra, ta dëgjojmë. Thank you.
sa ta kështi Kosove ti me Si dëgjom këtë këngë të bukur, bisedën pra do të fillojmë me antarin e partë të këtij grupi, pra me zotëri Xhavit Vitin. Zotëri Xhavit, edhe një herë mirë se na erdhe. Mirë se gjena zëtë, faleminderit. Xhavit, çdo rapsodi, ne këtë pyetje ja parashtrojmë, sepse është më rëndësi të njoftohen edhe shikuesit tonë me rapsodët të cilët i ftojmë, misafirët që i ftojmë këtu. Ju me siguri se për të u bën një këngëtar apo një rapsod i mrekullueshëm, një rapsod i njohur tani në Kosovë dhe më tepër në Shqiptari, fillimet tuaja të para me këngën. Kur ja keni filluar që të merrni me këngë? Shumë faleminderit për ftesën. Gjithashtu i përshëndes të rishikues. Gjithë stafin e juve të mrekullueshëm. Faleminderit. Televizionin e juve dhe shqiptarët në përgjithësi në krejt botën. Unë e kom fillu qysh në vitet e 84-83 me shëshnit atëherë nga i qyshën shëshri kulturatisike. Mas pare kom fillu në Hizu Selimon, ta njëra shku tutje në për Bajram Sërë, në për shëshni. Jena gjithë mirë, një mënyrë, fëllori ta njëra shpak dalën për atyne tjera, po një mënyrë edhe ajo periudhë kur ka dashni më mbyll edhe me kalu në krejt në tjetër zhonër nga shta kisha me qujtë. Unë e shpeshere këmë përdor këtë fjallë, këmë thënë, ajo ko ka qenë ko e artë për folklorin tonë, komtarë. Gjithë se si. Për arsije se gjdo fshati ka pas shoqërinë të tire kulturatisike, prej të cilave shoqëri, tani kemi shumë rapsot të njohur, të mirë njohur në truje shqiptare. Absolut. Po, ju, e keni pas si trashërim, apo ju zbuloj për shemë të zonë në shkollë, mësusi, apo si këngëtar, apo keni pas trashërim ju vetë? Me thonë drejten, familja jonë kanë kënu, edhe baba, edhe agjallartë, po nuk kanë qenë aktiv, edhe nuk kanë qenë njoftun, me thonë, ose me dalë me kënu në për venet tjera, po e kanë pas marak, edhe para babës e babë gjyshe këtu, e kanë pas shumë arak lahute, këtu kanë kënu edhe e kanë kultivu folklorin një mënyrë, sigurisht në është ajo atë dashuria në është ose ato pikat, referencat ku folklori mahat edhe kapet në to.
Si thue, a thue, atëherë kanë dëgjuar, a shkëndor me përcjellje instrumentale me sharkin qifteli, me lahut, apo a shkëndor pa përcjellje? Edhe me kavalla, edhe me lahut, edhe me sharkin qifteli, unë si i vogële mojment, sigurisht i kom posë dikun një 8 vjetë, 9, kur e kom një në faroda të ullan, edhe në golake, në lape, që kanë knu tash kongët, sigurisht së më kujtuën se kanë qenë nashta këtë kongët tjera, po, po. Edhe ju, me gjitha instrumente. Edhe ju prej atëherë u inspiruat dhe kështu që filloi dëshira? Po, sigurisht po. Unë besoj që rapsod lindin për qatë zhanër. Se janë shumë elemente ku, për shembull, rapsod duhet me konë ato pikat tonësi, për shembull për me qujtë rapsod në kush që mirët me këtë gjonër. Do të thotë, tekstin të shkruje, instrumentit i bje, të këndoje bukur, dhe kështu që a është rapsod i kompletu më atëherë? Ose si i thunë, në kuës sëtë me ato mesigjat e kongës me interpretu, ose me i fut në menje e në shpirt të dëgjusit apo të dëgjusit. Qashtu. Sigurisht. Falënderit shumë. Oh,
shvujosha. Si duket si mbas koordinimit të zërave që i bani Shqipët se jeni një kohë bukur të mirë bashk me Gjavitin. Jeni afër dikund, banoni afër nga një të qitet, pshat apo... Afër jemi shumë afër. Dhe keni mundësi dhe keni kohë të ushtroni ndo njëherë apo... Dashmat e konaqet e janë një herët edhe ushtrime për ju. Me ushtru veç dashmat, po. Për nërysh e këm ka dojmë unë e kom nip. Pa tere qenë ki ju cigurt dhe me... Dhe ku ka ma mirë se daja me nipin të këndoje? Unë e kënoj dikun që 35 vite, pra përsesht, është dojt e mi kanë këmë. U theshin Matiqani këtë njëherë. Me kavallë, me vejnë, me sivirja. E si e thmi ishka ishte dojtë, vëdem, e më hinin qefke, po më dhe që. Te ju nuk është për të bëhe dhe pitja shumë e shumë nga, ku, si, në lidhje me folklorin, sepse ju e keni pas edhe si të imponume, se nuk ka pas... Edhe burin shpirtëror, po edhe mendoj që aqë sa... Ne, mbaj mend, nuk ka pas darsën Kosovë që është ban pa rapsot. Dhe normal të rrit edhe ju si i ri keni marë pjesë aty, se ajo kanë diku edhe të ne. Edhe ne diku ne kemi marë inspirimin, ashtu, no, duke shqiu. Po, kur keni filluar me folklor dhe... Kur lindja i bashkëpunimi në mes jush? Ola, për qatë herë për mdukët, për fillimi. Pa, për fillimi. Pre kur keni... Gjetë kemë rrështë. Në largoti gjetë. Shumë i se në rrështë. Kemë marrë pjesë në për shoqërit e atëheshme kulturo-artistike? Po, kemi marrë pjesë. Kemë marrë pjesë shumë. Incizime keni bërë? Pa, qysh. Në radio-televizion e Prishtinës? Ta se kohë. Jo, s'kemi bo. Këngët tuja, që ju i keni kënduar atë kohë, ato përveç ju që i keni kënduar dhe keni inspiruar
të rritë në Kosovë, kanë qenë njëherit edhe inspirimi jonë në këtu në Maqedoni, që ka luajt një rol jashtëzakonisht të madh, atëherë kur çdo fshat e qytet në Kosovë kishte nga një shoqëri kulturo-artistike. Ne do të vazhdojmë bisedën edhe më tutje, por të ndëgjojmë një këngë sonte na dhe shikuesit tanë. Shoqe jam, me shoqe jam, marr një kange, marr një vale, me valzu, me i harru derte që i kam, derte që i kam. Se gërbeti po me shkrim, pak nga paket, nga daj, me merë mali për shtepi, mirë dhaj djale u bëna plak, me merë mali për shtepin. Oh, mirë dhaj djale u bëna plak. E janë i ashtrok të pim, se më shkoje ta në gërbet, nga një got me do të pime, të haroj ku jemi tret, nga një got me do të pim, ho, e të haroj ku jemi sakove ndacak. Garinia pa plecri, o pa plecri, për Kosovën digjem flak, hem digjem flak, digjem flak për Shqipërin, për Shqipërin. Për te tovën digjem flak, hem digjem flak, dizem flak për Shqipërin, për Shqipërin. Oh, gërbetojrën së guri, para kohë e bjem leçlin, presin vitet, por si grurin, jetem dhe kja fërrin, presin vitet, por si grurin, haroj ku jemi tret, nga një got me lota pim, hej, et haroj ku jemi tret. Të shikuesit, kur e dëgjojnë Xhavit Vitia, thonë se ki rapsot jenë ka Xhaviti nga Vitia. Ju nga Vitia jeni, apo vetëm këtë keni si...
Shumë i rëtëthekë, me të thonë drejtë, edhe në viti, kur kom qenë në parahenqë, në për dorsë me në herë, ose në për dyqkam, e kanë menu si jëmë pëj vitis, se vitis Gjilonit. Po. Po nuk është ashtu, në jëmë pëj Marevsi, bësh një fshatë ofër Prishtine, për një që lagja ku kena jetu, ose ku kena banu, babe, babgjyshe, stërgjyshe, se Marevsi jenë kogja venali një farmyre. Edhe nuk ka pas të përzim etnikisht qysh dhe mba dhe baden për një kohë shumë klasht. E është me komunë Prishtinës, lagja viti, për një që me fesë që nga konë Krasnis, nashta mas luftës dhirtë bëtënore kam bëhë, shko për arsye që mos me pas shumë emnash, si për shemëll, gjarëve të Krasnis, që të ka emna e kam ndofa. Dhe me thënë ju, familia ju e ka viti e krejta, po, vetëm ju? Shumica, po. Po. Gjavit, përveç muzika, si hobi është. Absolut. Po. Merëshim edhe ndo një pun tjetër? Po. Muzika, hobi, edhe është një mënyrë. Knasi. Po, e knasi, nashta knasi edhe muj me qujtë, nashta inspirimi i pej krejt vujtje dhe telashe që ka pasë popullë shqiptarë përgjithësi. Po, për nëryshe, po, une jetoj në Londër, 50% gotit verbalisteme ose tjesër steme në ashtam qysh me qujt e kumë bo në Londër, 50% sigurisht gjysa gjysë në ashtam Prishtinë, punoj edhe në Londër në Prishtinë. Do me thënë në merëni me ndërtimtarija, po? Pa. Edhe në Londër dhe në Prishtinë? Pa, njëjtën jo, edhe në Londër jem kontraktus, i thojnë building contractor, edhe në Prishtinë. Let me know, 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 let
Gjavit ju merrni me këngë folklorike. Dhe shumë lehtë mund të na flitni, mendoj unë, për ndryshimin e këngëve tani kohën e fundit. Përpara rapsot kemi pas shumë rapsot të minjore, cilët kanë ndikuar te ju, që sonde me sa i dëgjojmë ne, na dëgjoni këngë tipike rapsodike, që i kemi dëgjuar edhe më herët. E si mendoni ju për këngë tash? Sa kultivohet folklori? Në Kosovë, në gjithë Shqiptarin, sa kultivohet folklori? A thuvat pak rini e ka devijuar nga folklori? Unë për vetën teme, personalisht, sa menoj unë, unë menoj që është pak më ndryshe. Menoj që ka qenë një kohë, nashta pej, se ta shku lidhme na para luftë, dhe mbas luftë, dhe mbas luftë, po, po, sigurisht. Tonën e Kosovës e së Shqipnisë përgjithsi, po, menoj që menër mas luftë pak po, folklori, përmenim tam, pat deviju pak, po ta shka kohë e funit, sigurisht që një 4-5 vjetë, po më duke të kanë njësë me ratë gjonat në vend vetën gjithë dhe cila, po edhe konga po. Bile për kurreshtje, vitin e kalumë, shkum një turnir në Gjermoni për pikin e qefit. Edhe unë bo një kurreshtje shumë, shkum në Hamburg një vend, sigurisht një konjarë, dikunja 120 vjetë, a 130 vjetë, mësafer, që u knashen me kongën edhe nabë me ta, gjithësësi, po e besoj që pjesa dërmuse, diku një 70-80% kanë qenë krejt nën moshë 25-24 vjeçore që kanë lindë në Gjermoni edhe në rritë Gjermoni. E janë boni shumë përshtypje, shumë mëve. Edhe, kur këndojshim ne, i knojshin kongë bara me njëve. Që do më thonë që, do mund ato e kishin në shpirë folklorin, edhe më boni jarë zakonisht më një mirë. Thank you.
po e kanë moru shtri. I e kanë mot dy, more po e kanë psy majzi. I e kanë si rek, more po e kanë psy majzi. I e dhe ku dohet, po e to kanë dhe bri. I e ma dy froshri, i e dhe paskali. I e paskali, i e rrët në qoj kërko. Po me qo valdi, more vatin a i ka tho. Po ne qo valdi, more po e hajte me mu. Ue mos plom kanë, more jam dhe në robë nu. Morë që i mreti zdamu Ullit jalla dorën që janë i kralniku Ullit kralniku dhe thoi këtë qyre du Ura me ngon kitë morë nërza benetu Una ve me fjetë morë poj me voshatu Una me predun morë nërza benetu Una ve me lujtë morë poj arush nërne E morë thuj që cëkove ju shqiptor mille Vente dolë që sulimet poj të ka me tek Eva që anone u konde në shqipni Ise moj knukë që që anë lozen kullem shpi Ise kullem shpiz more poj në der të bo Urit ju në të gjodh more lozen zon ju i ko Urbit bini djeve more poj të shqiptari Gjavit, sa që dëgjojmë ne sonte këtu, këto kangët tuaja, janë me të vërtet kangë, shqipet se janë kangë të një trungu të thellë, që kanë rënjë thellë në rapsodi. Ju, në repertuarin tuaj, këto kangë, shqipet se ka kangë vjetra që janë këndu, si Qori Lazi, e kangë të tjera që i kanë këndu, rapsodet e tjerë, por më të vjetër, por është interesant se të gjitha grupet që vinë nga Kosova, ku tha vlau se rapsot ka sa të duash në Kosovë, por edhe kanë ka sa të duash, këtë e dëshmoni vetë ju si grupe, se kur të gjitha grupet që i ftojmë ne, që në nderojnë neve në këto dënë tonë, që vinë nga Kosova, se cili grupë po vinë me kanë të ndryshme. Nuk ka pas rastë, mund këtë rast një këngë
të i njëjti grup ta këndoj të një grupi tjetër, por nuk ka pas rast që të përsëriten këngët grupe që do të thotë se në Kosovë ka një bagazh të pashterur të këngëve. Ju këngët i keni të marrë të gjitha nga rapsodët e vjetër, apo si duket keni edhe këngë që ju ka interesu juve, i keni ndje në shpirt ju vetë, dhe e keni marrë, keni përshtat melodinë, e keni përpunu dhe e këndoni si pas dëshirës suaj, ashtu si ju a thot zemra juve. Pikrisht, unë e besoj kitë funit. Unë e menoj dhe e besoj që rapsod pe përpunu kongën në shpirt dvetin ose në shpirt rapsodit, nuk mundet me shkututje. Ose nuk mundet konga që iknohet me shpirt, fakt prek në shpirt. Asë një kongë që të rrë. Ne kena diskutuje shumë herë, edhe më rapsod, ma të vjetëre, ma të rije, që folklori është një artë thujse gati i veçantë. Se qysh kishë pas mundësi, njëjtën kongë 30 vjetë me ngue, edhe kur mus më të mërthit. E tekstet po, unë për vetën ti me pëthëm, tekstet i kom pas interes edhe me mësu, ose të pakten edhe me ditë në gjarjen, si u zhvillu në gjarjen në për kongë. Shemëll, na gëna pas produksioni Ardi, që është Rushdie Sikiraqa, është një Gjizus, jashtëzakonisht një Gjizus i mirë dhe një Gjizus i hatashëm i folklorit. Folklorit që pe kultivojmë na edhe pe ngujmë e pe dojmë. E kena bo kongën e Oso Kukës, edhe kena ngujnë shumë verzione, po na ka pëlqy me nxjerr pej lahutës malsis që i ka shkru vetë Dora e Fishtës. Edhe aty ta shko elemente në to që doshte du të mu përpunu në përshpirt. Ate ju e keni përpunu apo e kanë këndu edhe rapsot? E kanë këndu edhe rapsot paranesh, po na jena mënue se une e besoj që gjithë rapsot e përpunu në shpirt ti. Ashtë të qyshje me nënaj. Se për nëryshje, me kopiju, kisha me qujtë kongën rapsodike një mënyrë, nuk kisha me thonë që është e drejtë. Unë sa ne, sa që e pam, sa që e shohim sot këtu, ju ndoshta i këndoni kangët që i kanë kënduar rapsodët më të vjetër, por si duket daloni. Dalimi është ati se ju jeni vetë vetja dhe e këndoni ashtu si ju a thot shpirti dhe zemra juaj, ashtu si e ndjeni ju. Absolutisht. Prandaj edhe kënga e njëjta këngë, por po ta dëgjosh ka atë lezetin e vetë pak ndryshe, që do në të thotë se rapsodi këngës ja jep shpirtin. Absolut. Yeah.
të prekazin O me kem gati e ka mare dati I ka mare dati o ane balë të shtrise Ju rogë rikës o te shiqa mirëse plan, se si zakonisht edhe rapsodët kanë dëshirë të bëjnë një incizim, një CD, një videoklip. Absolut. Ju, a mendoni bëni diçka? Na edhe kemi bo, edhe ma herët, edhe kemi plan me bo, në fakt, po që tash për momentin, unë për vetën të edhe, e një edhe si obligim moral, edhe obligim shpirtënor, me i përqu mesajet e të kalumës për në tardhën. Edhe unë e menoj që i mënyra e vetëme për mu, për me të shpirtit tem, veç me të folklor muna me unë e gjatë t'ilu. E këna bo, herë në fundit e këna bo një album, që është konga e Danderovësit, në ta, që jënë konga ato në kohë të kralit, kër i kanë vu tatime shqiptarëve, shumë, s'ka mujtë me përbalu e ka njështë tani me i marë, nashtam me shpije, me gruë, me fmije, me kërë që kam posë. Edhe aty bëhet për një fjallë, për një trimni që i ka bëhet Danderovësi që u mënu delë maksimum me ikë dhunës e terrorit, për kërë ka posë që sështë e mund shme atëherë krenaria shqiptare gjithë mund ka qenë pushka edhe e ka këthi pushkën edhe e ka luftuar. E këna bëhet sot albume, këna bëhet albume tjera, e kemë plan besa dhe bëhet dhe tjera, e kështë më rrë. Unë ju përgëzoj juve, por edhe gjithë rapsodët kosovarë, sepse përveç që kultivoni këngën më të vjetër rapsodike, ju bukur mirë në përgjithësi, flasë për rapsodët kosovarë, kanë shënuar edhe historinë e luftës së tashme, që është një krenari, sepse qka bën rapsodi, ne themi qka bën rapsodi nuk mund të bëje edhe as shkrimtari, se rapsodi vjershës
një këngë të thua si vjersh, e cila është pa melodi, kënga pa melodi, për mua është vjersh, por rapsodi me melodit e veta, me përpunimin, e interpretimin e vetë, shpirtëror, ja jep shpirtin edhe këngës, e ju i keni ba të gjitha. Unë kisha mund tërlidh veç në sekuenca shkurta, që ndoshta ju ka rastis, nasha edhe me pasin, po foli për zonën e Kosovës, se Shqipnia i ka do zona, për shembull zona e qështu, qështu, e jenë zona, po për ndryshe, zona e Kosovës, ndoshta sigurisht edhe ju keni pasi lufta që ju bo e funit në Kosovë, lufta o qëkës, e prisat që i kanë qenë të luftës, do mund nuk ka pos asë një opetynë të pak të në që se ka pos në qështë e shpia. Ose ndoshta edhe që s'ka pos pretendime o dashnin, kongën, folklorën, a ju koni sperim për to. Nis pia dhe mjasharit, zaj për azitit, gjithë vetutje me rogë. Do me thonë, qiftelia, Arma më e fort e shqiptarit. Ashtu me ne. Në përmjet shqiptelis, ka shpre të gjitha ata që e kanë munduar në shpirt, e kanë munduar në zemër. Atere, të ndëgjojmë edhe një këngë. Sinqerisht, falënderit. Me kryeni e heke pa kënë në marëni zojeron kura të dhe virgjën e nan virgjën e nan e heke pa kënë në marëni zojeron Shat bukura e me djemë të ri Qave dhe shama vana e mbashtina Oh me ardhë barda me pushkretina Me pushkretina Qave dhe shama vana e mbashtina Oh me ardhë barda Thank you.
qëtë bardit gjithmon jenë ata. Kore lëdhë ke besën vazën burri, oj Shqipnis, po jarë fut ke dridhë, me do krejtë rumenis, krejtë rumenis. Shqipnis, po ja, fut ke pyrë, me do krejtë rumenis, krejtë se i afromi edhe fundit të programit, kur filluam bisedën, unë bisedove edhe me antarët të qerë, që edhe ata tipis diqka mirë, po ato tha, ne kemi Gjavitin, tha, e Gjaviti tha do flasë e ne mëntim, pra ndaj të mundum të mathe për Gjavit. Pra thash, jemi në fund të emisionit, Gjavit për fund, kështë pas diqka me në thanë, ndoshe nuk ju pitëm, e do që të thosh, një e mën të grupë. Shumë farëmderit për këtë pritje të tjarë zakonshme. Dhoshë Zoti, gjithmonë shihmi për të mira e për gëzime. Unë e veç një gjokë kësha me shtue, në lidhje me folklorin përgjësi, ju aprift Zoti marë gjithmonë, jene të e bo një punë të mrekullushme, për brezat në vijim, për fëmi tonë, kjo është një tradit, një mënyrë që na edhe identifikohemi me këtë loj folklori, me asë i gjatë tjetër jo. Historia mund me shkru, mund mos me shkru, po kjo është diçka shpirtnore, e dhoshë Zotit gjithmonë për të mira, për gëzime, shimi, e knojmë trimat që i kanë luftue për këto treva, për këto vene, edhe për respekt tyne mos o harrofshin, e gjithë mund kënofshim për ta. Falënderit shumë. Ne ju falëndrëm edhe në juve, që pranuat erë dhe të munduat nga Kosova, në datë një ko, për shemull, bukur të mirë që të vini në këtë emision. Edhe kjo është një kontribut. Ajë që është një kontribut i jonë, por është edhe kontribut i ujë, se kjo sofë, sa dhe të me mu dhe me vla, onë nuk të ishte mbush. Por mbushet me knasi, ju dëshirojmë suksese dhe kemi dëshirë që edhe ma tjetë të jeni bashkë, ma tej, dhe të kultivoni këtë këngë të bukur folklorike ashtu si që jeni duke e kultivuar. Atëherë, cilën këngë të këshim dëgjuar tani? Të dëgjojmë, kur në disa vë ju këmë thanë se misafir këtë javë do të kemi Gjavit Vitin me grupin e vetë, më kanë thanë, a mund të këndoj Qori Lasin? Qëri Lazi është shumë kongë e qëllume edhe është një histori faktografike. U bo fjallë për një trim që me të vërtet kalon buj, e ka bo buj, edhe ja ka vle gjithë me knu kongë e Qëri Lazit, unë e për vete e kumë knu me shpirë gjithë mund. Edhe ja vle me knu. E sotit të këndoni me plot pasion dhe me plot shpirë dhe zemër. Ta të gjithë. Thank you.
gjør i jaldir. Yvre tre mils korn eller rannstad gjerd. Enne mann på i borg når en ny mann bjall. Ne per
nis me pije u ativisht Ka peto lojri e co ma vjet As qorin me sy e su duru Qeli shkoj s'kaj ti e zo ka t'ket Un mure zot nije qeshta vjet Un prishtin qerni a qo qil kan Se e posh me si Un prishtin që s'jo me një bapljak Shpit që batalione ju t'eshkre Din va keni vole vat nukne Nga va kapeto ne mos kujto Ah vetun që jo me qashin vet Me veti ojko me ojko ljom Dugo jem dugo uja se po Bam duko me lon uja se kryt Ket me nko me ljom Ah jam prishtina jo t'u bilko Qalli, unë prishtinja që në qërë nëllë Tele qaj ka të u kur ma ngur Vëllo i s'jom kone qërë i bo Bele për kërkone ja se bo Vëm t'u kome vërë dhe ja se kryt Këtë me kome lëm u jam prishtina Jo kome u po Kome dhe po shkollu sjo, sjo, pjak, pjak, po javar Sjo dhe pjak, edhe pa javar Nese ti krali e te ka fali shumë maskir E pjotu i shkone dhe të zomir E tre po javar nese dhe vet Dhoj ke kom patone sa ta Edhe qorin qole s'ko hanson e jo jo mu shenon Kan maru, gjerë e pat fillojnë e fjot të qo Rinë e kofë e shkojnë e lazre qo Kuna u qune kom, oh hajde bare po Te piktohan Shqiptarë
tjera oba människa. Du vill se tjera ta människa med sin fläskning oba när kapitan. Shikues të nderuar, pra këtu e përfundojmë emisionin nga tradita, ne takohemi sërish me ju javën e ardhshme me të njëjtin emision. Deri atëherë, miru pafshim.